Edmond, e fati kohor. Po. Dhe si ti përgjësës. Edmond, të të pyes pak, sepse po jepen edhe disa detaje të ndryshme se i përket vështirësive që hasen në komunitetin shqiptar. A je interesuar për të parë në rast se këto pengesa janë edhe për komunitetet e tjera cilat jetojnë në Greqi? Jo vetëm për shqiptarët. Sigurisht unë jam e interesuar dhe nuk është se unë bërë një dallim të komunitetit shqiptar, por unë i referojmë komunitetit shqiptar sepse është rreth 70% i emigrantëve të huaj. Pra, a është e njëjta problematik edhe me ata? Është e njëjta problematik, por është gjithmonë në nivele shumë herë më të ulë, sepse ata janë një pjesë shumë e vogël që përbëjnë emigrantët. Thash, problemi që ndron në faktin që shteti grek asnjëherë nuk është interesuar, akoma edhe sot klasa nuk interesohet dhe është një pjesë që ndjes për fjalën, por nuk e ndjen fare për këtë pjesë. Edmund, edhe diçka. Po, lutem, vazhdo. Shkoj çfarë vëmë re si fenomen. Ndërkohë kur neve ankimohemi apo kur shkojmë tek administrata, tek të drejtoritë dhe i vëmë para përgjegjësive duke argumentuar mungesat problematikat, përgjigjja e tyre është shumë e thjeshtë. Shkoni ankohuni ministri. S'kemi punëtor. Kaq. Kaq. Për këtë duhet të pyese, se theu është shumë problematike fakti që të drejtën nuk e marrin, të drejtën e tyre nuk e ankimojnë dot se futen tek ajo lista e zezë. Çfarë po ndodh me komunitetin shqiptar? Ka pasur raste të kthimit të tyre në Shqipëri? Pra duke qenë se nuk kanë gjetur mundësinë për të vazhduar, për të punuar në mënyrë të lishme apo për të pasur për të rinovuar letrat, janë kthyer në atë nga kjo problematik. Po të marrim historikun, nga vitin 2008-2009, kur Greqia filloi të prek nga kriza e fortë ekonomike, kemi një riadësim si pas statistikës zyrtare të Instat, rreth 180.000 shtetës shqiptarë në vetëm nga Greqia. 180.000, po, për një vit. 180.000. Është një brenda periudhë harkut kohor 2009-2012-2013. Nga aty pasaj pati një frenim, ndalim të riadësimit dhe adresimit të shtetëve shqiptare që jetojnë në Greqi drejt Bashkimit Evropian. Ndërkohë, le të marrim një shembull specifik që është vërtet për mua absurd. Po. Ndërkohë që shqiptarët për 30 vjetësh vinin dhe punonin sezon në periudhën sezonale në Greqi, nuk u paisën asnjëherë me një dokument. U desh miqësia, ta themi, e qeverisë shqiptare me miqësinë e qeverisë greke. U desh ndërhyrja e 10-10 institucioneve apo reagimeve të komitetit, që në fund fare ministri i atëhershëm, zoti Voridhi, të jepte një urdhëresë të lejonte shqiptarët të hynin apo të merrnin leje kalimi të shpejtë për të shkuar në zonat e punësimit. Qartë. Ndërkohë, nuk ka një kishte një marrëveshje dhe shqiptarët për 30 vjet nuk u paisën me dokumente. Aktualisht për 2 vjetësh kemi 2 marrëveshje, 3 marrëveshje që po ka miratuar shteti grek me Bangladeshin që do të tërheqi për punëtor sezonal 15.000 punëtor dhe 5.000 plus nëse tregu ka më shumë nevojë për punëtor. Ka bërë një marrëveshje për 5.000 punëtorësh me Egjiptin, është marrëveshje sipër për 15.000 punëtor nga Pakistani dhe po ashtu me Indin, edhe pse me Pakistanin nuk është firmosur marrëveshja, por ta themi në mënyrë zyrtare, procedura ka filluar dhe prej aty vijnë shumë qytetarë pakistanezë për punë sezonale, të cilët kur vinë do paisën me një leje veçanare në bazë të ligjit të re. A nuk ka më kërkesa nga Shqipëria për punëtor sezonal që po mirë nga këto vende? Shqiptarët nuk e preferojnë me Greqinë sepse u lodhën, me plot kuptimin e fjalës u lodhën, u lodhen për të marrë një copletë, ndërkohë që i adresohen Spanjës, Portugalisë, Francës, Italisë, Gjermanisë, brenda një periudhe kohore 2-3 muaj ata paisin me dokumenta dhe ndjehen njerëz në fund të fundit. Ktu ende presin për një copë dokumenta. Shikoni më absurdën. Mund të jetë vllai motra me pasaportë greke dhe të jetë vllai tjetër apo fëmijë tjetër pa dokumenta. Mund të jetë njëri prind me lejë qëndrimi dhe mos ketë bashkëpunë lejë qëndrimi. Nuk e di se si më shumë dëshmë, janë një mori problemesh. Leshmarim hakun tjetër, shumë shtetë shqiptarë janë djegur, apo kanë humër e të këndrimit, para shqie të dopsisë së vetë administratës greke. Sepse, shumë herë, detoritet dhe të teritorë, kërkoj një dokument dhe thotë, adresoni të kjo këtë shërbim shtetëror. Njëri të i shërbim shtetëror, thotë, jo, unë nuk e një ofte leje këndrimit që ti ke marrë, sepse nuk është leje këndrimit, për është një dokument, është një format, A4 i lëshuar nga, ta themi, nga detoria, dhe unë nuk e njohë. Mësi leje qëndrimi. Imagjinoj tani se sa probleme dhe sa burokraci e madhe është kjo dhe sa problematike është për shëndetin shqiptar.